Për të parë programin me mbroma yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube. Ky emision mundësohet nga Ujë Qafshtama, Konad Albania, EHV. Mirë se ju gjeta, që shkjo glaj si kështu. Mirë se erdhe. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Si ke qenë ti? Mirë, shumë mirë. Për zotin që e ka super vënd, me thënë drejten. E shef një episod mjafto edhe direkt nga shtëpi kalëm në një super video. Ka që apra, unë lodhen. Dita është të funksionon me klipat. Si jeni? Mirë të hemi. Po ku përpisha të kujtojsh, kur jemi takuar bashkë për herë të fundit. Për herë të fundit, te duhet të të bëjt lumtur. Jam, por ta tregoj unë pastaj ty, se kur jemi takuar ne të dy bashkë për herë të fundit. Bashkë jemi takuar në Berlin. Në Berlin, po. Po, e mbarëm në kafe një. 3-4 vjetë, te kafe një. Jemi një. taku te Bana, te Bana me fesë Lere, mos folëm atë. Sakë shumë. Lere! Pavarësisht gjërave Si ka qenë taku? Po takuar dhe jam shumë e lumtur që keni ardhur të dy. Jam shumë e lumtur për sukseset tuaja, të përbashkëta, edhe ato veç edhe ato që keni patur bashkë, dhe jam shumë e gëzuar që do bëjmë një zgarë të mirë bashkë. Ju e hani mishin, besoj. Ju kam pyet, po ta. Jo, se kemi mishterë. Okej, se për shaka më. Hati që se. Po ç'ke? Ndroj qikat e vicin, si qikat e derrin. Hajde mirë se ju gjetëm. Kush do më ndihmoj me grillin? Kush ka përvojë me zgarën? Unë jam një super kuzhinier me të thënë vërtetën. Si ja kam iden fare, ta them paraprakisht. A ke punë herë zgarën jetën tënde? Kam bërë. Ke bërë? Po, për zotin, me zgarën jam perfekt. Kam bërë kështu, zgara ka një gjë që të ndihmon vetvetiu. Të ndihmon se bëhet vetë. Ama, s'është se kam. Ladje e kthehen në rregullon. Mirë se ju gjetëm. Hajde mirë se na erdhët një herë. Si u kam? Është një lëvizje, më falë, gjithmonë kur vim për qokë shqiptarët, është një lëvizje, nuk e di pse e bën shpesh më shumë gocat edhe gratë, kanë një kështu, si kemi qenin, E di pse, se je vesh me fund. Edhe është një kështu. Shalaj, si keni qenin, a një lëvë. Nga shtëpia. Se di a keni pas ju edhe a keni në zona tuaj, do si pyesni nga një origjinë. Me origjinë, unë jam nga Vlora me origjinë. Ti je nga Vlora. Unë jam Venali, Tiranës. puro. Nuk e di a keni ju në shtëpi tuaj, po unë di për shembull ne e kemi që nëse vjen dikush dhe gjen 20 veta në shtëpi, në dhomë, duhet të pyes të 20 vetat ose ata të tek, po, e vërtet. Ose si ke qenë? Mirë, faleminderit Arbana, ju mirë. Shtëpia. Ka dash zoti mirë. Shyshe zoti mirë. Ju vetë mirë. Shëndeti mirë. Falëndzojmë shumë. Si ke qenë? Mirë nga shtëpia. Si ke kaluar prindrit? Edhe shiko kështu që rivet. Si ke qenë Tina? Mirë. Fazi, si ke qenë ti Fazi? Jo, ne në Vlorën e kemi mbasi fillon ha me pime, kemi tek Dollia. Po, te Dollia, normal. Atje shohim si je. Atë mungojnë këto gjëra shqiptare ndimo? Po, këto mungojnë. Këto mungojnë. Unë edhe kur pas se vi shpesh në Shqipëri, po kur vi atë kam merak pjesën e verës. Hapim një salçiçe ndërkohë. Me çfarë doni ta fillojmë? Me salçiçe apo me mish? Atë ditë ti je zonë shtëpisë. Salçiçe mos është më e thjeshtë. Me salçiçe është më e thjeshtë? Okej. Atëherë. Për të mira gëzimër miq. I kemi marrë pa konservant dhe natyral që të mos keni asnjë lloj merakull dhe të ruani linjat ju çuna të ekranit dhe aktrimit, se Olsi besoj. Unë kam vënë pak. Kam parë që ke vënë pak. E mora vetën. E more vetën. Ashtu kam pas një siklet, një hall vogël. Po këtu në Shqipëri, duhet të pyes të dyve. Tynik që vjen pak më rrallë, dhe ti Olsi që ti praktikisht jeton këtu, ose thën ndoshta më sakt për biznesin që ne bëjmë, të gjithë, për punën që ne bëjmë, mbijeton këtu, se nuk është fort. Absolutisht. E lehtë. Absolutisht.
Si e shikon situatën e kinematografisë, prodhimtarisë së filmave, serialeve në Shqipëri? Mu mendoj shqyr që ndodhi ky fenomeni i filmit i financuar privatisht në Shqipëri, është pak i vonuar. Është i vonuar? Po, sepse do të ishte një minimumi, për shembull Turqi ka 30 vjet më pas. Ashtu, 20 vjet, që thuash edhe publiku janë. Pjesa thume producent që janë Sigurisht janë iniciativë, si thosh, private. Private. Një sekond, tani, që ta shpjegojmë edhe pak për ata që na ndjekin edhe për gjithë ata që janë interesuar, se si funksionon sot në Shqipëri. Ka dy mënyra për të bërë filma në Shqipëri, apo jo? Mënyra e parë është që ti merr një financim o nga qendra e filmit o nga një producent i caktuar, dhe në këtë rast aktorët paguhen nga producenti. Po. Dhe mënyra e dytë është që aktorët bëhen pjesë e produksionit me një përqindje të caktuar dhe bashkë me disa pjesë të hallkave bëhen bashkë për të bërë gati filmin, pra secili investon para. Kështu është apo jo? Po, logjik, dikush në mundësi të paras, dikush në mundësi ndoshta të Thjesht prezantimit për qenien e vetes tis, këtu është pjesë e projektit. Po, pra, në këmbim të fis, thot, unë nuk dua para, por unë dua X përqindje të biletave. Tani, për ju si aktor, cili është modeli më i mirë? Kë do të zgjidhni nëse do kishte mundësi të zgjidhni? Modeli hollywoodian, ku të merr në studio. Apo jo? Edhe është riskon ai që ka Dhe ti vitat dhe ka perspektivë më ngurriz, jo ti që të parë. Dhe ti je i qetë. Modeli hollywoodian të paktën gjithmonë ka më shumë eksperiencë se sa unë, po unë po them në logjik nuk besoj që të paktën nga aktorët që janë shumë të njohur, po them në botë, nuk besoj që lejnë produkt të tyre pa marrë përqindjen e vet. Du ta afroj biznesin me logjike, po se s'kem se të shkojmë shumë larg me aktorë edhe për qark Shqipërisë, ka po bën Kosova tani, është më afër fare. Kosova është super fare. Ti nëse biznes ke interes, ke shlirim taksash 30% në atë që bën ti biznes. Në momentin që se ofrohet kjo gjë, do thotë që bazën Shqipëri ka siklete gjitha ne, nuk është se është vetëm te filmi. Megjithatë, ajo që vëre unë, ndoshta duke patur edhe Edin familje duke qenë pak më prezente në këtë industrinë e filmit, është që përgjithsisht në Shqipëri fillojnë bëjnë filma dhe pastaj lodhen, mërziten, frustrohen, zhgënjehen. Ajo gjëja. Se nuk dalin me fitim, se është një treg i vogël, domethënë realisht këtu, nëse bën një film dhe filmi ka sukses, cili është fitimi maksimal që ka një film? Pra cilat janë të ardhurat maksimale që gjeneron? Tani për tani besoj në tjetër ajo të sjellë lekë të veta një radhë pa. Ajo është, pra çfarë investohet? Edhe është momenti që këtë moment e ka kaluar çdo industri, çdo lloj vendi tjetër përpara nesh, kështu që duhet kuptuar kjo në radhë parë. Ai që arrin të bëjë një 10%, 20% më shumë, është fitimtar. Është fitimtar. Mendoj unë nuk jam setoj fare këtu kaq thellë, po që me kaq tek këto gjëra që kam bërë këto kohë të fundit dhe po dëgjoj, kjo është një arritje, sepse arritja më e madhe është paktën ky komunitet që është të keqën vllai. Ne që kemi dalë para 10 vjetësh, këta që po dalin tani, këta që do vinë të dalin, atë kanë mundësinë vazhdojnë të jenë, se si vetëm aktor dhe regjisor. Janë këta të bjem që janë përpara kamerave këtu, janë familjet e këtyre, edhe ajo është krim, edhe ajo është qef. Është ajo që merret me dekorin, edhe ajo është art. Pavarësisht se i faturohet aktorit, fytyrës, imazhit, gjës. Sa kushton të prodhohet një film i mirë në Shqipëri? S'ka fund, po besoj sa më shumë, aq më mirë del rezultat filmi. Nuk besoj që ka një limit, unë besoj që ka një minimum. Sa atëherë, unë dua të bëj një film të mirë dhe dua të marr Olsin dhe Nikun në cast të filmit. Po. Sa duhet kem minimalisht? Pra, them unë për shembull kam 10.000 eurosh. Pemë qosh me shnel. Kam 10.000 euro. Ashtë kërvicet se jemi. Jo me nuk shme. Me 10 se di, a këshë marrë të mund të kuj. Sta telefonin besoj, ja? Beshaka. Jo, nuk e di. Shiko, çdo gjë është, unë besoj që ne akoma jemi në periudhën e ka dhe teknika që ta shumë, është teknika sot që ta... Për te teknikës po thoja pjesën ne tani ti besoj e kupton dhe vetë me anë të Edit që për te pjesës buxhetit ne të gjithë çfarë jemi që të paktën po mundohemi të krijojmë diçka në kinematografi, është pjesa e pasionit. Këtu më shumë se sa pjesa buxhetit, tu po ndërtohet pjesa pasionit dhe nuk është se është akoma në atë fazë të nivelit që flasim vetëm për buxhet, se asnjë nga filmat që janë ndërtuar paktën që kam pa unë filma shqiptar nuk janë ndërtuar me buxhet që
Nik sa do ti, ol sa do ti, gjithmonë janë ndërtu, Niku ti ka pëlqyer skenari, ka gjetë diçka. Është e vërtet. Prandaj them që duhet të vazhdoj kjo gjë, që po të bëhet vazhdimsi, do vinë gjëra vetveti në vendin e vet. Momenti është që trembë dikush, provon një herë, provon dy herë të riqet me drejt. Ajo, po. Kjo është Që të hiqen se është edhe treg shumë i vogël. Pra, këtu, sa veta shkojnë maksimalisht në kinema për të parë një film? Pra po flasim Ja, për mund të kapësh 100 që gjithë. nga të cilat gjysma ti merr kinemaja? Po. Ky është një moment që është një çik Ajo pra shpesë. Bëj sikletshëm, sepse nuk e kuptoj ç'ne, nuk e di se është si është jashtë, se s'kam pyetur, përgjithësisht jam marrë nëpër projekte në seriale ku nuk funksionon kinemaja, nuk është pjesë e gjës, po 50% është pak e tepërt mendoj. Pak në të filmi shqiptar. Se ti mund të marrësh filmin tuaj, Hollywoodit, ai që është franchise, që e di që do ta shesësh. Po të kesh një dëshirë të mirë që ta stimulosh pak tregun shqiptar, 50% mund ta ulesh edhe përqindje. Është shumë që ti marri kinemaja dhe 50% në këtë rast krijuesit, që në rastin tuaj që jeni disa krijues, duhet të ndani. Po, ajo 50% më ndahet në 4 pjesë, 5 pjesë që si ka sa veta. Sa veta varet nga. Të bie nga 10% prap, 20% prap. Ja ku dolim tek që të dorë që është pasioni. Është pasioni me Që logjikë. detyrohen gjithë aktorët të shkojnë njëri të shkojnë në Turqi, të shkojnë në Angli, të bëjnë ca seriale, të vita mbaj këtu. Ta mbaj këtu me. Kjo që është për të folur dhe për ta trajtuar këtë temë më mirë ata që jetojnë këtu, ata janë Ti që jeton këtu, Olsi, nëse ti do ishe vetëm aktor, ma e pak pjatën, të lutem. Të vase më këthy kështu, ti që jeton këtu. Të ma është pjatë. Apo, vej pa film. Nëse do jetoje vetëm me aktrimin. Jo, nuk, sa rritë. Nuk besoj që, shiko, këtu dihet se sa filma janë bë për 1 vit, 2 vjet. Më kupton që nga këto ndoshta ti mund të jesh te 1 ose ndoshta mund të jesh edhe tek asnjë. Këtu e vetmja gjë që i ka sjell të paktën aktorëve fakti që kemi na lutë pjesa financiare tani ka qenë vetëm pjesa televizionit, që kanë qenë pjesa kabareve, që kanë qenë emisione të humorit, që i kanë ndihmuar që i kanë ndihmuar, kurse nga pjesa filmit nuk besoj që nuk gjeneron dot të ardhura, vetëm me filma. Nuk besoj dot që mund ka një aktor që jeton i lumtur vetëm me pagesën nga filmat. Nuk e besoj këtë. Do me thënë përveç faktit si Niku, që për shembull Niku ka qenë në është e mundur, po është e vështirë. Është e vështirë. Është e mundur, po është e vështirë, sepse prapë rreth. Po flas për aktorët e teatrit kombëtar, nuk po flas për ata që kanë themi të ardhur atë si. Ai do të bëjë teatr, do shkojë të bëj film që ta rregullojë buxhetin vjetor, le të them. Më fal që të ndërpres. Ti na i ve ato? Po. Ja ura. Faleminderit shumë. Tu ndërpaj. Ka tu ka lukshë pap, ma ka lop. Da. Ose ti mirë si ke qenë? Mirë më mirë. Qa boti? Mirë, unë jashtë. Mirë, shqiptit mirë. Kam pa shumë mirë dhe më bëhet qipi. Jam mirë, për zotin. Edhe të kam parë të qete, në paqe. Kam qenë shumë mirë. Deri tani, do me thënë, unë jam akoma, si me thënë, i ri, kam fillu duke e mbrojt qik vetën, kjo pjesa jam mirë. Sa ko keni bashkë? Ne, bëm... Këtë pytjen zdo të kështë bosë se tani, qofse e shikona, jo? Dhe unë për shumë them në i gjë gabim. Si s'mamenti që ne jemi vetë mund të shkojnë në Pateron. Mund të shkojmë kështu, do me thëmë, të thënë një akull, Arbana, qajnë të pyte që për në mizion më gëtë. U bëm diku të 2 vjetë e gjysë në Mosgabofsha. Në Mosgabofsha, e mbrojta pra. Mbrojë. Edhe besoj që jemi shumë mirë, Ne jemi takuar bashkë përpara më shumë kohësh, kur patëm diskutim për Olsin që të hynte në Big Brother. Nuk pranoj atëherë, kur isha unë prezantuese, ka më shumë se 3 vjetë, diçka e tillë. Edhe, jo, më refuzoi, nuk donte. E kishte me qejf, pastaj eri mendoj edhe... E bie para se të gjërën në filmin. O vllai, a kuptot çfarë faze jam unë? Të refuzuar Ban Osmanin. A kuptot çfarë faze jam unë? Jam nivel tjetër. Po pse refuzova atëherë? Tash, unë kam qenë te, dua të bëj të lumtur. Kam qenë te... Vrit ku isha prap tjetër kuftove. Te lokali kur erdha prap. Kur isha prap te event tjetër kemi qenë. Gjithandej, ne jemi miq për kohësh, patjetër. Ke event tani unë. Po, do thosha edhe jo. A mendon se ke bërë mirë atëherë apo jo? Që ke thënë jo? Unë nuk besoj që kam bërë mirë me bigun përgjithësim, kupton, besoj që ka qenë lëvizja ime vetme që e kam kështu si... E ke si pengë, e ke si një gjë që nuk do kishte dashur? Si një gjë që nuk ishte e nevojshme, por
E kam thënë dhe diku tjetër që ne që kemi punu në televizion vujmë shumë këtë pjesën kur na thonë që pse nuk jemi në televizion, pse s'po bën diçka në televizion, dhe unë me thënë drejtën ndjem presion. Unë ndjeva presion, si me thënë nga familja, nga dhe zjodha një gjë që ishte e para që mu ofrua për ato 2-3 pika që mendon në atë kohë, sigurisht në atë kohë. Edhe sot është po isoj, po Bigu ishte absolutisht asnjëherë se ka marrë si... Po ti Nika do kishe hyrë ndonjëherë Big Brother? Jo, unë s'dora do të fare aty. S'kam se gjë kundër asgjë, po nuk është, unë si do të mbyll shtëpi time. Jo. Nuk e kuptoj dot ato eksperimentet e vetja si në natyrë. Përveç faktit se edhe me njerëzit që pak nuk se kam parë, po tani edhe me njerëzit që i kam që kanë afër kështu me Olci me. Është me natyra, besoj që është me natyra. Bigu është nuk është natyrën time në sensin e mirë të fjalës, se me sa duhet është format që funksionon apo. Po. Për mua s'do funksionon dhe fare, di kështu a priori që në fillim edhe. Nuk do ishte ambienti Jo, nuk e kam thjesht me dhe gjënë fizike të gjësë, me thjesht në shtëpi, sa mirë këtë jemi jashtë, o ka lëse me frymë. Po, mi më tha, ti e shiko shtëpia shumë e madhe, dhe jashtë... Shumë madhe, dhe është e me mua, prapë. Jo, më Ti ke bërë habi që nuk funksionove, edhe pse e dija që nuk do funksionoje. Ashtu si që ke se unë me aqsa njëftë në film, e kuptoj që Shiko, nuk jam natyrë konfliktuale, vetë si natyrë, nuk jam natyrë konfliktuale. Në përgjithësi, nuk e di, nështë ashtu e donë edhe formati dhe në gjithë botën, që mos ta... Jo, nuk e besoj, jo, nuk është kusht, sepse ka patur plot njerëz që nuk kanë qenë konfliktuale dhe kanë shkuar deri në finale, kanë rezistuar. Unë baj mend dhe të njëjtën gjë, kam pas madje si diskutim tani me Albin atë kohë kur kam qenë me Albinakon, që edhe ai nuk po gjente deri diku paktën me çfarë po shikoja unë veten tek ajo gjëja dhe pash do me thënë, ndoshta forma dhe trajtimi gjës që bëhet në atë lloj gjëje, unë e pash që nuk kisha as vetë si natyrë, nuk jam natyrë se thash konfliktuale apo kështu që të hap debate. Do me thënë, unë isha një vend kështu që i shikoja gjithë çuditshëm, kupton? Përgjithsisht aktorët e humorit nuk funksionojnë big. Jo, nuk e besoj. Kjo është në bazë statistikave? Nga statistikave dhe një njeriu që e ka bërë shumë vite. Aktor more, po e fut. Juli, është fut tjetër, s'është fut njëri tjetër, vetëm Juli. Atëherë, Vispupa, Tan Brahimi. Pa, sakt. Po jo më ju, se ka patur disa. Po shikon, do dhe një gjë tjetër që... Besoj që njerëzit kanë pritshmëri të personazhit. Atë do thoja, që gjithmonë njerëzit presin që të bëj diçka më të fortë pra se sa ajo që bëj gjithmonë, kupton? Dhe ndoshta kjo mund të jetë një garë. Për shkak e mendoj edhe kështu, flas tani me veten, nëse jam mësuar për shkak që ta zhvilloj një karakter në bazë të letrës, të krijoj aty përballë kamerës një gjë që fillon të mbash kambarim, por një gjë që unë do të jem vetë personazh kryesor, do të zhvilloj vetë nga vetja ime. Mua më duket kjo është shumë interesante personalisht. Unë kam shumë idhë të tjera aktor, flashet huaj nuk doja kurrë, i shikoja në momentin u çum mëngjes, lau dhëmës, lau hangri këtë, s'ku që kemi që kështu apo s'ku që ashtu. Nuk është influenca ajo që të jep punën, ajo që t'jep veprën ose gjën që ti do të punosh, është vetëm vetja jote. Nuk ta jep, ti mund të marrësh një influencë, famë ose fama, se ka shumë njerëz që kthehen tani që unë du famë, thotë. Fama logjik nuk është punë, është thjesht rezultat i gjës që ti bën. Po sot fama të sjell para ama. Unë nuk e mendoj këtë, unë për shembull, unë mendoj që ka shumë njerëz që kanë marrë influencë dhe nuk gjenerojnë aq sa mund të gjenerojë për shembull një njeri pa influencë, po në fushën e tyre. Çuna, keni lodhur ndonjëherë, e kam bërë se kam bërë? Në shtëpi besoj lodhi. Për herë. Po ka qenë me o vërtet o me ose me shishe. Me dënim. Me shishe? Me dënim. Me shishe keni lodhur një shishe të vegjël me shishe? E pra ka qenë një o vërtet o dënim. Kur kishe e vërtet ose dënim? Kishe fiksim në njënën të çu veta, kupton? O që na ra për balë. Shumë mirë që ma kujtove të dënimin, nëse nuk përgjigjen e çuna keni dënim. Do hidheni në pishinë. A shef? Unë më ato me recipetat. I keni tabelat? I ta vëmë të sipër. Si s'keni nëse. Smor me recipetat. Atëherë, fillojnë. Do jeni të sinqertë. Jo, se kam bërë se kam bërë. E kam bërë se kam bërë. Do jeni të sinqertë. E rekruzitat super fare. Për zot. Zakonisht i bën me letra kështu. Atëherë, e para, nuk kam vjedhur kurrë. Që i bje qëti me, ku ke vjedhur qëti? Po pra, na e punë, atë edhe unë isha duke procesu pa kam falë. Pra, nuk kam vjedhur kurrë, e kam bërë, nuk kam vjedhur kurrë. Po pra, nuk kam vjedhur, unë urrej vjedhur. Jam kthyer me një ish.
Pse më? Po kam bëm pjesë normale. Edhe ndava prap. Pas sa kohë? Ndash direkt kur kthesh. Të do funksionon fare. Një herë ka ndodhur apo disa herë se po e flet sikur ka marrë mësime. Unë bëj shpesh. Kanë një gjë bëj shpesh? Okej, Olsi jo, a? Ja, sa kam bërë. Jam shumë kështu i sigurt kur Dhe Olsi është, dhe nuk do ta bëj. nuk e bëj. Jam arrestuar. Po. Pse dhe kur? Po jam kam qenë në një fushat, ishte gjithë, bloku gjithë lokali, po këtu ku ishte koha Parku Rinis. A? Ikin të gjithë. Da, me emra dolëm. Dole, sa vjeç ishe? 17, nuk e kam qenë 18. Ju çuan rajon? Po, te 4. Qa bët? Po ishme da, me emra dolëm. A, nuk ju mbajte. Po që e pam ato, birucat të rajon. Unë kam qenë tani afër, nuk ka shumë, ka një vite, pak, kam pas një biznes, një klab më Korç para pak kohësh. Pa të ndodh një kështu aty një ngjarje kështu pak problematike, edhe po në fakt nuk e dija që kishte ndodh kjo dhe kur dola jashtë, më kupton, më thanë që kush është administratori pronari, morën dhe administratorin edhe. Okej. Po nuk ne tashmë, janë 2 orë kështu. Okej. Aq. Kam fjetur një herë me 2 vajza. Fali sekond, ama të tregoj gjë të shkurtër? Të lutem, para kësaj. Për këtë apo? Më çun në rajon Korç, edhe ndërkohë vjen dikush që e kishin sjell, që kishte qenë duke festuar te klabi ku që kisha unë, kishte qenë duke festuar, por kishte qenë me arrest shtëpie. Okej. Dhe kishin gjetë aty. Më kupton? Dhe kishin po të kisha bo këtu. Ti e mbrenëm. Dhe ndërkohë ishin 3 karrika aty, për zotin bro, ka qenë histori. Edhe ishin ca karrika aty, unë isha ul tani aty, edhe isha duke mendu tash çka ka ndodhur se nuk isha fare në çka kishte ndodhur. Edhe isha duke nejt kështu aty, kisha vënë kapuç, edhe vjen ky duke bërtit, më kupton? Po e futën mrena ato, ecën mrena, mylli derën, aj. Edhe del të ktheja tani mrapa, po dera si me thënë aty, u kthy knek nga isha unë. Edhe më shef mu kështu. Taçke, si më duket si Olsi Bëlliku. Mua. Thashë në Olsi jam. Po miro mua, po me këtë çkeni. Taçke, si më duket si Olsi Bëlliku. Po unë po mirë këta, po mua. Një me mua. Ne, per. Ardashës. Ram brënda. Kthehemi te gocat. Kam fjetur për një herë me 2 goca. Ti ke radhë. Po unë me 2 goca se kam bërë. Nuk ke qenë shoqe. Kam fjetur me 2 goca si bjerë. Njëkohësisht. Jo, se kam bërë. Okej. Qa lojë. Lam. Dërko, fike kamerë. Zot na fal. Të frien, ja, që se s'doni kështu. Të familjarë. Kam bërë një tatu dhe jam penduar më vonë. Se kam bërë, s'kam fare tatu. O, zotë, unë jam penduar për gjithë tatuazhet që kam. Mos bëni tatuazhe. Unë s'kam bërë fare. S'ke bërë, po ti si shpëtove nga trendi? Më kanë ndihmuar te filmi im i parë, i Piro Milkanit, Trishtim Zonëshën, kam kanë ndihmuar një ajo make-up artist. Tha, mos bëj se më pa që s'kisha, unë doja të bëj aty që mosha atëherë kështu. Ka shqyqy se bërë, kësha bëj tigër kot. Tigër doje? Kot në që më kohë atëherë. Po, e ngretën vetën ka shumë profesionalisht, flamorin me një ka ti, që më bërë tigër. Po jam ishte kohë mosha, tigër, asë që do bëj pasaj gjeta më tha dikush, ishin gjysë djeli atëherë, me sa këshu më... Dë mund bëja... Gjysë djeli po vërtet ka qenë një kohë, këshu. Edhe më tha mos e bëjtha, sepse unë doja të bëja këte, edhe gjysë djelin, ose... Ti edhe shumë të dukshme. Edhe tha do të marri kohë fizike, kur t'jesh në gjirim, do të trasin mbylimi, do të trasin 25 minuta më përpara, thashun, ja. Në këtë që është e vërteta, shumë avantazh mos kesh tatuazhe. Po. Edhe që atëherë kam zhbërë si qef atë, që më mos ta kem, në fakt nuk është keq, pse ja, po... Më përqenjë shumë... Bëjë tigrin. Përqenjë shumë. Dhe mos të fermat përqenjë shumë tatuazhe, nuk e di. Të fermat përqenjë? Sepse kam më do me thënë se. Po, zjedhin, le themi... Po, ti sa tatuazhe ke? Unë kam shumë me thëmë vërtetën, kam gëgja. Kjo është i mbush.
Apo se Kam, këtu jam komplet në bushë, gjatë xhirinave kishte këtu dhe këmbë xhirin. Qa ke këtu 1990? 1998. Po, kjo ishte si kete me madhe Ah, kemi heqë gjithë kohës me pudër. Këtu, edhe këtu sigur më mori pak zoti mend, s'është e vërteta. Dhe e bëra vitin e lindjes. Tënd. Po, dhe kur kam shku për herë të parë që kam thonë mamit, më kuptoj që thamë që ke bëha ti? Ti thash, Po ti ke lind vitin e lindjes. Pa kem pasaportën. Sa e madhe. Po pse do më pas në këtu? Po, kështu atëherë kam bërë një trëndafil që simbolizon mamën me në logjik lulën violet, se Violeta ka emrin mami. Edhe këtu kam zemrën, pastaj që është me një penë që tregon pjesën e për tekstet e këngëve që shkruan si më thënë nga zemra. Se pas ke për një vajzë pa atë. Tekstet e këngëve. Po, betoj, është me penë, është me lapsin logjik. Dhe këtu kam gjithë historinë, pastaj kam dhe portokallin këtu, është me shirit filmi që simbolizon pjesën e kamerës, dhe këtu kam fotografinë e parë që është kur kam lind, këtu mrapa jam kur kam punu me skelat, këtu kemi tabaka që simbolizon kamarierin. Seriozisht, të lutem, ngrija pak të lutem, Monika, qa më flet? Jo, më të beton. Wow. Janë gjithë foto këto. Unë pas krapë. Ja, Fotofragmente të jetës. Pjesë jetës, kamarier, portokallia dhe shëriti i filmit që vazhdon. Po mirë, këto janë gjitha fotot për cilat ti nuk pendohesh për asnjëherë. Absolutisht, ja. Është rrugtimi im deri në shëndritje kur ka qenë Portokallia, këtu pastaj e kam lënë dhe kam shënuar vetëm këtë Remember Why You Started, logjik që të kujtoj mbaj mend fillimin si ke. Po mirë, për kë je penduar për 98-ën? Jo, s'jam penduar për 98-ën. Për të kthyer këtu që kam bërë tatu dhe jam penduar më vonë. Kam pas një ish partnere time, që e kemi pas bërë të dy bashkë. Couple tatu dhe kam ndryshuar tashmë, kam bërë me. Okej. Ke pas emrin e saj dhe ke bërë. Jo, ka qenë një kështu gjysë hënë, gjysë diell në logjik. Gjysë hënë, gjysë diell që folëm. Gjysë hënë, gjysë diell dhe tani kam bërë këtë që është kjo e aktrimit në logjik, është maska, më kupton, që përdoret. Okej. Kam fjetur me një fanse. Se kam bërë. S'më kujto, për s'më kujtohet se pas kam bërë. Okej. Kam përdorur famën për të shpëtuar një gjobe nga policia. Po. Absolutisht. Kam bërë në Vlorë, isha par vjetë në Vlorë. Po unë dhe të jesh mjepja gjobë, më të ndrejt në aji vetë, jo, ta i pra. E qënë i mirë. Isha shpet me të me, qënë i mirë ata për je me shpetësi, po mirë, këkoj ndjesë. Po të është? Unë kam qenë, unë me thonë drejtën e kam pothuaj se çdo ditë që vetëm dalë, mirë dita si jeni mirë, po janë për Zotin me i falenderu shumë se unë nuk është se kam qenë ajer, po kështu gabime më shumë të vogla, për parkime, për gjëra kështu, po gjithmonë ma kanë kursy kur i thëmë llafit. Kështu që faleminderit policia shtetit. Po mirë ditë pakën ke makinë, s'kam makinë, kam 10 vjet pa makinë. Cile viste? Po s'e vinë, për shembull ku jetojnë Stamboll, Berlin nuk ke nevojë. Po, aty s'ke nevojë. Edhe ke lëvizje, po ti ke qenë gjithë kohës Tiranë. Po kur kam jetuar në Tiranë kam pasur makinë, atëherë ka ndodhur 3 herë, si muhabet. Ndodhi para 2 vjetësh kisha makinë me qirazi, po shkoja në Vlorë. Po që se kam makinë. Se ke. Kam harruar fjalët e skenarit në mes të një skene. Tash unë këtu s'përgjigjem, se kam bërë. Pa, kam ndodhur. Do. Do të blackout-in ndonjëherë, aq më tepër kur jemi gjutë huaja. Si a dilë? Që ka qenë ajo me pista. A ndërpristi apo dili nga situata? Ç'a ndo? Jo, vazhdon ti e çon deri në fund me fjalët tua kur ngec, po mua më ka ndodhur një herë shumë në teatr, që më s'para kam bërë shumë teatr. Teatr është më e keqja se ti ke atë blackout atje. Është në presioni që e ke direkt se në film manovron, po ai në teatr. Aty teatr pastaj ke dikë që ta lexon. Suflerin ti ose një shok kursi ose diçka që ta kujton. Edhe ta kujtoj ai. Po kur ti ken fare se të qëllon që ti ken fare në film, s'ke problem se i thua stop edhe shqyrë zotit, po në teatr është e vështirë. Nuk kam zhgënjur kur një vajzë. Unë kam zhgënjur. Një ke zhgënjur. Fatkeqësisht. Po kështu rritesh. Po se di si mund tash me thonë se kam zhgënjur gjatë shumë, a kupton se kur je kështu nej. A kupton? Ti me tatën s'ke zhgënjur, atë të çan dinë, s'ka problem. Me ndjesi s'maj mend kem zhgënjur. Ke zhgënjur. Por kështu tash i varet se. Kam ngelur pa asnjë lek në xhep. Po. Kur? Cili ka qenë momenti i jetës kur le të themi keni prekur fundin ekonomikisht?
Për mua që gjiki freskët, ka para një 6-7 muajsh, që ngeca kështu deshe, dezirova sa që lashtë qytetin tim. Po ishte zgjidhje o Berlinin o Stambollin, me që kisha teknikisht në Berlin, edhe isha dhe me procedurë në shqetësie, le themi, thash, po shkoj aty të mbaroj këtë, sepse qëlloj në Stamboll një moment që mbaroj, se thuash. Ja, s'pojse, është pjesë e jetës profesionale, le themi, kësaj. Unë ka ndodhë gjatë kohës që ka qenë... Edhe më desh lija shpinë, në qëra dhe, tash, po i në Gjermani. Po rikuperon, kjo është e lezetshme, janë momente që të duen, besoj, nuk du ndodhin shpesh. Se s'të bëm mirë kështë emocionalisht. Po që, s'ka, kujtë nuk i ka ndodha, krizë. Po mu ka ndodhë përgjithsisht këshu, që të kërkon e i shoku, s'kam pas momentalisht diçka në gjep apo në banka, edhe kjo më ka ndodhur më shpesh se sa. Kurse kjo ishte si të shmë serioz, sepse s'po funksionohet të dyja. Nuk po funksionohet të dyja. Sepse për shumë vite funksionohet të dyja. Më imagjino për një periudhë kohë 8 vjet je me vendbanime atje dhe vendbanimi këtu. Taksa andej, taksa këtej. Pa më shte dhe biznesit tjetër. Kështu që ndodh. Po e tregon shumë qetësisht, ndoshta edhe sepse je ende vetëm, dhe pa përgjegjësi, se po të kesh krijuar familjen. Mirë. Por që di ka ardhur një kohë që ke mundësi zgjedhje. Ti thua, okay, s'është e thënë sepse ngelesh keq, sepse ti do të vazhdosh atë që të bësh atë ke pasion, po ndonjëherë të janë sfidat. Po. Të largohesh, të rikthehesh prapë. Më falë, mund ta prem, po është shumë e bukur ky fakti që po flasim gjë shumë emocionale. Atë ke të dasë. Është njëri atje. Prandaj është e bukur Shqipëria, se ti pas qef. Je duke xhiruar për qef. Inshallah kush është këtu në pica. Po pica. Po ata më duket se që kanë ndishnje, që më këmbë, vazhdosh këtë temë. Kam bër blok ishin në Instagram. Se kam bërë. E kam bën, pse do lej kod? Mirë ke. Për ça? Kam kërkuar emrin tim në Google. Po, e kam bërë, po. Po, më kam bërë. E kam bërë. Unë e kam bërë se kam dash një ti që në ishtë në moshën atë në Wikipedia, po s'ta ishin dot. Ta ishin do, pse ke dash ta ishin? Po jo, për vetëm që mos kam problem, po kur të klikon një shtëpi produksione apo një cast director, nuk është e mirë të japësh, duhet ta ketë imagjinatën e ti çfarë jep ti në atë moment si fotografi. Po ti vesh moshën shumë paragjykuese ai moment. 42. 42. Në shef që bëna, po më vdek që po kur dalin në Wikipedia. Edhe mua më del në Wikipedia. Dëgjoj. Shumë e bukur kjo. Mirë, se ju jeni aktorë dhe jo, po mund ka ndodhur se është regjistruar nga që kam bërë film tim para këtu dhe është regjistruar nga Shqipëria. Okay. Edhe se kush më tha aty në ato agjencitë e huaja gjermane dhe turke që shko se mund ta ish atje. Jam futur këtu dhe po s'marr vesh shumë nga teknologjia, nuk e ish dot. Siqet më tash. Siq. Biles mua më del emri plotë që kam qenë në shkollë ushtarake, del një moment am dash. Si ka qenë? Ka pa gush. Po e gjem më serioz. Zot mirë që s'ke gjetë në temë emocionale se ashtu do ishte bukur shumë. E atëherë dëgjoj më flasim ose gati jam. Për ty gati jam. Po deshe, shkojmë atje. Dëgjoj, kam puthur një djalë. Ja. Po. Jo, në film. E kam bërë. Unë ka qenë një periudhë që kam qenë dhe shumë i ngarkuar. Kam qenë shumë i ngarkuar. Mo po më qenë shkum këtë emision Romeo, Albano, ke filmi me Besi. Ke puth brenda një kohë të shkurtër, do me thënë. Edhe... Kush pëlqeu më shumë? Që, po, kanë qenë kështu pak se abuzive në rastin tim dhe nuk kam qenë shumë i lumtur. Thash mos më puthni mo. Pare se më keni bo dorë. Ka kultura që i puthim me rusit, puthim shumë nga qefi. Ja, kemi bo, me Romeo ka qenë në formën e... Po i sjarën formën, të dyja kanë qenë formën e aktrimit show. Po këto dy raste kanë qenë. Po më ka ngellë meno. Të nejtë kështu. Edhe ti? Jo, kam pas në Angli, kam pas një rol t'il. Në Angli? Një rol në... Po ka qenë roli t'il. Po e puthim ka qenë më tepër se... Lek djerse me? Lek djerse me? Që bodi? Biles kam bërë, roli ka qenë rent boy, më thënë që shkonte edhe me meshku edhe me femra. Okej. Kam pasur gjitha, me thënë gjërat aty, puthja si qasë gjë. Po kur është në shkuar mirë dhe kur është drama dhe t'il, si se aktor se ke problem.
Kam qenë në një strip club. Këtu s'kam qenë akoma. Andaj po vjem tu. Si janë ardhur në Tiranë. Në Tiranë s'kishte atë. Ku am qenë në moshën e tij. Kemi qenë disa herë. Kur je kaluar mirë? Kur je aktor në sensin e profesionit edhe të atmosferës ku ti bën, edhe ke edhe, më thënë, se mos jashtë njerëzit kanë dhe qef, shqiptarë dhe dashamirësit, filmat kanë qef që e kanë kështu si tradit. Atë kafe atje, qerasi me striptease club. Po më ka dhe mirë, po mua në si natyrë si nuk më pëlqen shumë, kam shumë të rëndësishme intimitetin, nuk e pëlqej ta shpreh, nuk pëlqen këto rubrikat roz përgjithsisht, nuk jam s'më ngjit kështu si koncept. Po e di që këto shesin këto bën. Po nuk është se më ka ofruar shumë prapa. Kemi gjithmonë kemi qenë shoqëri, kështu kemi ikë gjithmonë për se kemi hik në herë, pak të një herë personalisht, kam hik në herë kështu që me hik vetëm strip club, kemi qenë me shoqëri, ka pas dikush ditë lindjen më shumë me ndryshu atë. Për atmosferë. Kam kaluar natën me aktoren protagoniste të filmit. Kjo s'pet me o pyet një, para është mungesë respekt nga Ba! Shko direkt që të këti personale se s'ke qërpo, edhe për mu e lim fare. Ja, ta themëm pëse se kam bërë, sepse te kam pasur si të thuash këshill nga Piro Milkane, nuk e di pse, ai ka qenë shumë njeri përveç artistë tjerë, te ka qenë dhe, si thuash, shembull njerëzor për mua, shans që e kam pas, edhe më ka thënë, kur e një moshë që ti thonë njerëzit gjërat, ti thonë, ose pse shohin diçka, që ti mund të rrezikosh, je rrezik asaj gjëje. Dhe nuk kam pasur për mirë, vetëm aktore partnerë, po edhe në rreth filmi, në ambient filmi, kam pasur kështu, më thënë. Nuk e di, po për shumica, se shikoj dhe këtu atmosfera e ekipit, po Edi, jo, të gjithë dhe jemi, më thënë, filmi ka një gjë magjike si set. Personalisht, unë jam ta shpistojnë bektashime në origjinë fetare, po nuk është se jemi praktikus të fesë. Dhe unë kam, si thua, sheshin e xhirimit është xhamia apo kisha ime, e kam të shenjtë në një sens, edhe shumë që e kam praktikuar, dhe thush e bërë pishman. Jam bërë, po çfarë ka ai më atë? Janë sa gjëra që duhet të meritojnë vlerën e tyre. Ta kurrë nuk do ta bësh të gjitha me aktorë partnere, po edhe në set. Duhet të kesh kujdes, sepse ajo gjë që ti krijon, se je krijim në set, të shkrijohet në mënyrë aq banale, vetëm për një thashë them tillë. Se s'kam qenë pak kështu, që themi ngacmuese kështu po. Po, deri aty nuk. Okej. Kam bërë këngë për Ishin. Unë kam bërë kod, me qefin tim, se di asnjë. Asnjë më të dy. Po unë si të ndoj fare, si s'na kemë soj qime të në. Ha? Si të ndoj fare të. Po të kam thënë, hajtë të studio, autotune full, se merë vesh kush është. Nuk të shumë kush është kjo që po këndon. Cila është kënga, Olsi? Me të thënë të vërtetën, unë për gjitha këngët, nisem vetëm nga ndjesi personale. Gjithmonë ndoshta keq kuptohen pak se njerëzit i marrin specifikisht për një marrëdhënie që un kam pas që është e njohur. Po gjithmonë janë për jetime të shkuara. Për jetimet e bëj për të gjitha. Okej. Ja kam kontrolluar telefonin të dashurës. Ja, kam bërë fare. Se kam dhe mend me bë. E kam bërë me thënë drejtë. E kam bërë, nuk e di. Nuk du t'ja pas një shpjegim për këta. Po se di pse e kam bërë. Okej. Tani kjo është e tmeshme, nëse keni bërë këtë, do më tregoni pak ndjesin. I kam dërguar një mesazh dikujt, duke menduar që ishte dikush tjetër. Po mu ka ndodhur kjo në set, po nuk ka qenë një ndjesi shumë, domethënë më ka ndodhur në set. E kam bërë, po jo me mesazh, e kam bërë me telefonat, me sa mbaj mend. Telefonat, jo kështu me E kam fjalën nga ato për shembull. I ke dërguar ti Nikut një mesazh që ke dashur të çosh mua. Kushan Nikun për shembull? Po ky Niku. Jo, kështu ja. Ky Niku tash i ka çau kokës apo nuk? Se kam bërë shoqëri. Se ke bërë. Kjo është pastaj t'ja hapësh gropën vetë. Ke bërë ti? Jo, unë lexoj 5 herë përpara. E ngritë direkt pa lexuar. E lexoj 5 herë përpara. Dëgjoj. Teknikën. Pas kam dhe një. Hajde. Kam tjetur me një vajzë më të madhe se unë në moshë.
Qa blerë ka kjo? Se kanë e blerë. Kanë e blerë kjo? Ti zërë se folet. Ti zërë se ngrite, kjo nuk ka asnjë Këtë parë me vaj. Të ty ka ngellë, të ty ka me Të ty ka ngellë. Jam unë qa. Jam unë i shkreq. Pak shumë. Vetëm me të maja. Qa ka me? Ore, po pse erdhe ti pse erdhe? Qa është e? Po si mishe. Tani kjo Krit me është... gjera, Kjo është e mirë. A do një pjekur shumë apo medium? Si hane? Ti e dito që ti e... Ti keni qef kjo? Shefja. Shefja unë, medium. Super fart. Me pak gjak, apo? Super fart. Po, Jo? dhe nga lojë miqit. Po, ashtu që ndonë. Okej. Po jetë mishe po. Atëhere, kemi një super lojë. Ka të bëjmë me gocat. Shqe. Duhet të bashkoheni të dy dhe të jeni në një mendje. E di që vetëm Niku është beqar. E di, po unë nuk thash për gocat, aktore, bashkëtore. Okej, perfekt. Prita di gjemi qarë është lojë, Ose mos t'jem parën të për të marri me vete njërën prej tyre në një ishull të shkret, ose në një film. Po duhet jeni në një mendje. Okej. Më kupton? Duhet jeni në një mendje për të zgjedhur. Atëherë, fillojmë. Eva Murati apo Sara Kolami? Unë që kisha Even pa marrë prapë. Dhe që të ti në një mendje duhet të konsultohesh me... Duhet të... Për me Eva fitoj të që dhe unë me madhe Even, hajtë. Okej, ka respektar. Po Sarën e kemi Eva, fituar, ne? okej. Po hep të vetë dyja, apo se në të dyja kishim në film. Eva Murati apo Elvana Gjata? Elvana Gjata. Elvana mo? Po për me Elvana, me që Even e morën. Ka me që jam i vogël. Elvana Gjata apo Dafina Ziqiri? Ase ti njefë dhe, unë si njefë shumë edhe. Ja, unë i njefë. Nuk i qikoj Tani edhe ti është gabim mos me njefë, të dyja janë ikonat, me thëmë drejtën të muzikës. Tanja... Unë Dafin nuk e njefë shumë, në Elvana njefë edhe kështu personi se kemi qenë në shkollë, po edhe si artiste, si këngëtare njefë më shumë. Elvana, pra, shkoj me Elvanën. Po me jo, edhe Dafinën. Nuk që e ka keqë. Duhet me zedë një pras, duhet jena me imenja, më kuptan. Po për qa për zjedhëm dhe që të femrat bukur apo si artiste? Se ti për vete, po duhet jeni bashkë në një mendje. Ti nuk e di kush ka më shumë talent, Elvana ka më shumë interpretim. Si dan do të, tani interpretim të dyja janë ikona me thënë drejtën. Si aktore, kë njefim shumë. Se për film Elvana. Shojmë me Elvana, okej. Elvana deri tashi po reziston. Elvana Gjata apo Luana Vjollca? Që t'ja bëjmë dishë? Të dyja vinë këto, apo shkojnë me njënë tjetër? Apo janë... Se këtu edhe ka bëjmë të kështu. Në film, ha? Tjetër aty me të zisa... Ta shqipse pytja. Elvana apo Luana? Për qa sensi këti? Për shumë arsye, unë mendoj që do të shkrim me Luanën. Pa. Okej, Luana se kemi, është akoma e pa... Luana apo Megi Pojani? Luana. Luana apo Era i Strepi? Luana. Pa. Luana apo Adrola Dushi? Adro në kamionjet e një emision që kemi bërë kështu me ca fëmijë kështu shumë interesant ishte, po që kërton dhe jashtetit, Luana. Luana, okej. Po bëjmë kodën si Luana apo Morina Taraku? Unë mendoj që duhet të bëhet me pyetje për faktin që ne mund të shkojmë dhe me Luana se kemi dhe njohim pak jemi më... Jeni më afër saj. Jeni më afër dhe... Luana apo Morina Taraku? Për çfarë për shembull? Për film. Më falë, Olsi, a ke parë që ka qenë në foton e parë që pyet për çfarë? Po ti e ke parë fotot si se nga tregova vetëm neve. Kthej edhe herë vetes. Apo si zgjet ti këtë foto, i asistentit. Po që ka dalë? Do të vaj. Ajo në kërvat atje kjo... Luana. Luana se që ka dhe në plazh. Luana e ka në Instagramin e vetë foton, se mos mendojnë që... Po me sigurisht që kanë Instagramin e vetë i kanë. Luana apo Angela Martini? Të gjendhe në gjakan, vetëm se njëra bjona njëra bruna. Po Luana tash. Luana. Në film, për film po flasim. Ajde Luana. Luana apo Oriola Marashi? Ka morët. Luana me të, pëse që ka? Futu pak aty ku më shem ciklet. Futu! Me Luanën pra... Kemi... E fundit.
Kush është kjo? Olta Gjixhari. Olta. Luan. Luan. Fiton Luana pra. Luan. Okej. Kaç Shqipëria s'kam? Që ka mirë kështu për zgjedh. Ti mos fol. Ma jep ato pjatën aty të vëmishin, ato bëj ti. Anxhi nis din Terezitë. Ti as nuk i njeh këto gocat fare me sa vura re. Po nuk i njeh, edhe më vjen keq si një bë. Pa mishin edhe inshallah më falin. Nuk të këtë tjetër. Hey, kur parashikohet dali filmi, nëse... Do të japim gaz. Do të japim gaz sepse Gjithë grupi janë duke pranvera edhe teknikisht si edhe kështu blockbuster etj. Pranvera. Si gjithmonë. Kështu që ku ta gjejmë ta kishim janarën. Po s'ta dini dot. Se dalin dot sepse ka shumë faktorë tjerë, domethënë. Besoj Aldo është i shkathet me montazhe me gjitha, po është kompozimi i filmit muzikal që e vonojmë pa. E vonojmë pak. Unë ju uroj shumë suksese. Me si pres realistikën prap. Sukses. Do vini kinema bashkë me. Do vini kinema patjetër. Në kinema kemi parë të tjetra. Patjetër. E faleminderit shumë ty plasë. Edhe bravo të qoftë bashkë me Edin për gjithë sukseset që keni ndërtuar. Faleminderit. Edhe për Angel që keni të dy të keni jetë gjatë, edhe faleminderit shumë. Ti si është puna e ngjyve me ty? A i ke qef kalamajt? Apo? Me thënë vërtetën përpara një viti kështu kisha më erdhi një energji shumë e madhe kështu për që të kem fëmijë, kur tani e shoh që jam në tension pune, më kupton një rrugë që ndoshta nuk është momenti i dur se nuk do e jap ndoshta vëmendjen që i takon. Vin atëherë kur duhet. Gëzuar të faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë. Edhe vetëm suksese. Ky emision u mundësua nga EHV, Ujë Qafshtama, Konad Albania, Obu Store. Për të parë programin me mbrëma yje, mjafton të bëni subscribe në kanalin Arbana Osmani në YouTube.